ish deputetja e Parlamentit Evropian Doris Pak po qëndron në komunën e Podujevës. Ajo u prit nga kryetari Shpejtim Bulliqi dhe nën kryetarja Kuvendit të Kosovës Saranda Bogujevci. Pas takimit, Bulliqi deklaroi se në prag të 25 vjetorit të çlirimit të Podujevës, Doris Pak ponderon këtë komunë dhe Kosovën me praninë e saj. Një punëtore e vyre, një eurodeputetet që ka bo shumë për Kosovën, ka bo shumë për shqiptarët dhe kënaqësia është ende edhe më e madhe, pas që komuna e Podujevës tashmë ka marrë vendim që ta shpallë qytetarën derit komunës sonë dhe besoj që nga data 19 qërshor, e tutje eurodeputetja Doris Pak do tjetë qytetarën deri e Podujevës. Ndërsa ish eurodeputetja Doris Pak u shpre se është lumtur që po viziton komunën e Podujevës. I am pleased to be here in Podujevë. Kam kënaqësinë të jem në Podujevë sepse me Podujevën kam lidhje të veçantë për shkak se këtu e kam kuptuar se çfarë do thotë të jetosh në regjimin e apartheidit. Po ashtu kam kënaqësinë që u ktheva këtu dhe dua të them se presidenti i ndjer Ibrahim Rugova ka qenë lider i cili ishte i njohur për paqen e tij, por Kosovës i është dashur të shpërthejë me protesta për ta ndërkombëtarizuar çështjen e saj dhe kjo u bë fal studentëve dhe gjithçka kishte filluar në Podujevë. Ish eurodeputetja Pak do të qëndroj 3 ditë dhe do të ketë takime me këshilltar komunal, gratë Podujevës, me ish të burgosurit politik të Lapit dhe personalitetet të tjera të kësaj komune. Doris Pak pas nesër do të shpallet edhe qytetarën deri e kësaj komune.